përshëndes, Nikës Oversport dhe Tibo me këto pamje drejt për drejta nga Arena Egnatia. Ju urojmë mirë se ardhën në këtë sfidë të vlefshme për javën e 10 të Abissnet Superiore me Rrogozhinasit që do të presin në shtëpi sot kryesuesit e Partizanit, një sfidë që pritet të jetë vërtet e luftuar duke marrë në konsiderat edhe përballjen e tyre në fazën e parë të këtij edicioni 84 të Abissnet Superiore me Partizanin i cili aso kohë arriti të siguronte një fitore në minutat 7. Gjithçka gati, ka nisur me topin e parë, tashmë provon më njëherë me një top gjatë për dalë përpara skuadra Egnatias. Fernando e çojmë dhe krosimin e tij, provon Musta. Pret mjaft mirë Rexhepi, duke devijuar topin dhe duke e dërguar në një goditje nga këndi. Titullar në çdo ndeshje për skuadrën e Egnatias, 762 minuta për të. Fernando, shikojmë nga hapësirë, provon vet. Ka shkuar jashtë, dritë riman portën e Rexhepit. Pas kësaj përpjekje të brazilianit Fernando. Oti vazhdon të avancojë përpara, mundësia dhe shumë për Da Silva përballë portierit. Da Silva tenton gjej një driblim me lojën që duhet vijojë, është konsideruar diçka e rregullt. Prapa shkon topi, pritet të krosimi i lartë, është më pas kjo goditje. Zejnullai nuk arriti dot të koordinohet ashtu siç duhet. Idhet edhe Tedi Care tashmë në fushën e lojës. Është Menic i cili idhet në fushën e lojës. Shkojmë të dalje, mundësia! Zejnullai, çfarë ka humbur? Topi ishte jashtë zonës 16 metrave. Shikojmë edhe një herë tjetër këtë skem fantastike. Zejnullai Musta provon në këtë krosim, Malota ka një pretendim për top frekur me dorë dhe shikojmë si realizimin e Jorgjit. 11 metrësh. Është gjithçka gati tashmë për Fernando. Ka rënë në shërbim e Jorgjit. Fernando përball Rexhepit. Fernando goditja! Realizon me çfarë klasi Fernando Medeiros, goli i tij i parë në këtë edicion të 84 të Abissnet Superiore. Egnatia që arrin të marrë avantazhin pas këtij golit realizuar nga pika e bardhë. Fernando Medeiros. Pason dhe por, rikuperimi më pas Fernando, Mihana, e lë prapa Zejnullai! Realizon Egnatia sërish, në vetëm pak momente, kanë arritur gjenë një tjetër gol, 2-0, një kundërshtim që konkretizohet ashtu siç duhet. Pasim fantastik me finte nga Mihana, me Zejnullai në fund që arrin të realizoj një tjetër gol që nuk e impresionon dhe ai që në një shpëtim duro me skuadrën e Egnatias që është vetëm tashmë në një avantazh të dyfisht përball kryesuesve të Partizanit. Përveç për 5 lojtarë që kanë rezultuar efektive deri tashmë, shikojmë këtë përpjekje Menish. Shkon jashtë kjo përpjekje e tij. Me golin e Giuliano Skukos, shikojmë mundësia, është ideale, 3 kundra 2, Fernando, Camaj, është edhe Levendi që prend në qëndër, Camaj, vazhdon të ketë topin zotrim, Camaj, drejt Levendit e ka ulur më pas Zejnullai, realizon Egnatia, qëfar goli, sërish Zejnullai, ai top që është kontra tre këndësh, qëfar goditje, qëfar realizimi, qëfar potence Zejnullai. Pa dyshim, një prej golave më të bukur të realizuar të kësaj jave. Të fokusuar tashmë edhe tifozët e pranishëm. Cara, goditja ti direkte në portë. Sa pranë kuadratit ka shkuar. Shumë pranë golit tashmë Partizani me Tedi Carën. Dhe topi që nuk ka shkuar në rrjet vërtet e pabesueshme. Pavarësisht asaj përpjekje, porta Egnatias vazhdon të qëndrojë pa prekur. Tjetër pasim drejt qendrës, bam bam goditja. Nuk arriti dot që të mbyllte si duhet. Një tjetër mundësi e Egnatias tashmë. Mundësia për Carën. Kërkon hapësirën, goditja Cara. Shkon jashtë. Ne shohim edhe një herë tjetër goditjen. Dhe mbaron këtu të qohet për shëllima finale e Enea Jorgjit. Ka qënë në skuadra Egnatias e cila ka arritur të gjejë një fitore vërtet të rëndësishme. 3-0 në ndeshje të luajtur në shtëpi, një rezultat
që e mendonin shumë pak. Përshëndetje Krist, përshëndetje ftuarve në studio. Profesor, një fitore vërtet e rëndësishme sot, një tre pikësh plotësisht e merituar, por duke marrë parasysh që vjen përballë kryesuzve të Partizanit. A është kjo një ndeshje që dhe një tre pikësh që Egnatia mund të shpresojë për gjëra të mëdha këtë sezon? Sigurisht kemi kaluar një moment të vështirë, dy ndeshje shumë me skuadrat që kanë investuar shumë, Kuksi, por sot sidomos Partizani, që është një skuadër në vendin e parë, me organik të jashtëzakonshme dhe kjo më shton atë kënaqësinë domun që skuadra më përgjigj në gjitha aspektet. Përshëndetje edhe një herë tjetër Krist, profesor, një humbje që nuk prek statusin tuaj të kryesuesit, por a është ky 90 minutë më zgënjyës në ndërtimin e Partizanit? Oggi atëherë mendoj pra që kjo humbje mendoj që do të na shërbejë ndryshe nga humbjet e tjera, do të na shërbejë shumë pasi është folur shumë pra që kemi marrë mjaft komplimente për gjatë gjithë ditëve të fundit që ky Partizani po ecën, Partizani po udhëheqi sigurt. Dhe mendoj që do na bëj shumë mirë kjo humbje sotme. Zejnullai, sa i lumtur me këtë do pjetë sotme duke marrë në konsiderat edhe rëndësinë që këto gola kishin për të siguruar një tre pikësh që ndihmon Egnatian për të rritur vijushmërinë e saj pozitive. Realisht ndjehem shumë i lumtur pasi që arrita të bëj golin e parë, presem këtu dhe arrita ta bëj në mënyrën më të mirë me dy gola dhe jam edhe më i lumtur që arritëm të marrim tre pikë shumë të rëndësishme ndaj një kundërshtari siç është Partizani, që është edhe kryesuesi i momentit.